Për të tretën ditë radhazi numri të prekurve me koronavirus në vendin tonë mbetet i lartë. Në 24 orët e fundit, nga 306 qytetarë që janë testuar si të dyshuar me COVID-19, 17 prej tyre rezultuan pozitiv, duke e quar në total numrin e të prekurve në 933. Zona të nxehta ku janë zbuluar edhe rastet e reja këtë të shtunë, vijojnë të mbeten Tirana e Durrësi. Përkatësisht në kryeqytet rezultuan pozitiv me virusin e ri 8 persona, 8 të tjerë në Durrës dhe një rast në Kruj. Të prekurit me COVID janë kontakte të rasteve pozitive të mëparshme, si dhe raste të reja, për të cilat po kryhet hetimi epidemiologjik. Sipas burimeve, mësohet se rastet e reja të konfirmuara në qytetin bregdetar janë punonjës së rrjetit të fasonerive Endi, e cila ka një fabrik në Kruj, e kthyer në një vatër infeksioni në këtë qytet. Nga 306 rastet e testuara, 48 janë personel shëndetësor, të cilët kanë rezultuar negativ me COVID-19, ndërsa në 24 orët e fundit janë shëruar 9 qytetarë të prekur nga virusi i ri. Aktualisht të prekur me koronavirus janë 188 persona aktiv, kryesisht në Tiranë, Kruj, Shkodër, Durrës, Kamës e në Berat. Në dy spitalet COVID janë të shtruar 19 pacientë, ku 4 prej tyre janë në terapi intensive.